Për prezantimin si duhet të një samiti I cili ka vlerë të madhe për gjithë vendet e Europës Juglindore, jo vetëm për faktin e një procesi antarësimi në Bashkimin Evropian, por edhe të bashkëpunimit rajonal. Bashkëpunimi rajonal për ne është I rëndësishëm sepse çdo zgjidhje në mënyrë paqësore dhe bashkëpunuese nëpërmjet dialogu do sjellë zhvillim, do të sjellë prosperitet, do të sjellë stabilitet dhe paqe për gjithë rajonin tonë. Në fakt, ne sot bëm një qëndrim, ishte deklarate e Tiranës, patjetër që u votua nga shumica e vendeve anëtare të procesit bashkëpunimit të Europës Juglindore, u refuzua nga Serbia dhe Bosnia, të cilët kanë të drejtën e tyre për të mos merituar deklaratën e përbashkët dhe Kosova që ne ram dakord që çështja e sanksioneve të vendosura ndaj Kosovës është një çështje që unë kam deklaruar në gjithë daljet e mia publike, që është një çështje e padrejtë, një çështje që duhet zgjidhur shumë kohë përpara dhe nesër është shumë vonë, sepse sanksionet nuk janë vendosur për politikanët kosovar, sanksionet janë vendosur për qytetarët e Kosovës për të pasur ato shërbime të mira publike. Është një deklaratë shtesë që është shënuar në protokoll që bëhet bazuar në gjithë ligjet ndërkombëtare e bërë nga Prishtinë. Beogradi dhe Sarajevo kishin pretendimet e tyre për çështje të lidhura me sigurinë, por unë mendoj që siguria nuk është vetëm brenda shtëpisë tonë, siguria është një term dhe definicion më I përhapur, më I gjerë, dhe çfarëdo sot ndodh në botë është një rrezik për stabilitetin, jo vetëm atje ku ndodh, por për gjithë vendet e botës, dhe ne kemi kuptuar shumë mirë se çfarë ndodhi me agresionin e pa justifikuar rus ndaj Ukrainës, që solli mbi të gjitha probleme jo vetëm për vendet e përfshira në konflikt, po ashtu edhe për vendet e tjera për prishjen e zinxhirit të furnizimit. Deklarata e Tiranës zyrtare u miratua nga shumica e vendeve pjesëmarrëse, kështu që kur them u miratua nga shumica, përveç Beogradit dhe Sarajevos, të tjerët nuk kishin asnjë lloj pretendimi. Ato çfarë ne tham është qëndrimi zyrtar I Shqipërisë, politika jashtme e Shqipërisë është 100% e linjëzuar me atë të Bashkimit Evropian, kemi hapur dhe kapitullin përkatës për këtë gjë dhe besoj se është gjëja e duhur që ne kemi bërë.